Është pasioni dhe dëshira për promovimin e mëtejshëm të faunës nëpërmjet fotografisë së jetës egër, që ka bashku këtë grup fotografësh shqiptar nga shumë vende të botës. Ndihem krenar që jam pjesë e këtij ekipi artistësh plus zell dhe vizion. Askush nuk ishte mujt me imagjinu punën kolosale, ndërkohë vullnetare që kanë bërë këta fotograf dhe vazhdojnë ta bëjnë me përkushtim për ditë. Konkretisht sot jemi brenda lagun për të fotografuar çfarë mund të shikojmë përpara, edhe për fatin ton sot kemi flamingot që na shoqërojnë rreth e qark. Është një pasion i tyre që çdo krijesë, çdo zog, çdo shpend duan ta sjellin në mënyrën e tyre pranë jush, pranë njerëzve që t'i njohin dhe t'i respektojnë shpendët. Duke u njohur me çunat e wildlife-it, më hapën një drejtare dhe vetë se kisha provuar. Më bën që të përjetoj ekstremet e bukurisë. Duke jetuar unë në këtë lloj bukurish, nuk e dija vlerën në këtë lloj demisionesh. Duke u njohur me të specialistat me aparaturat e tyre që arrin t'i kapin këto shpend, këto kafsh në detaje, dhe t'i sjellin në një format që askush nuk i ka parë në shtëpitë e tyre kaq pranë, kaq bukur. Po një specie tjetër e cila tërheq shumë vizitor është edhe flamingoja, apo lejleku krahkuq, siç i themi në shqip. Gjendet këtu me tufa të mëdha. Kemi filluar të shikojmë individët e parë që për viteve 90, tashmë numri i tyre gjatë verës edhe gjatë dimrit i kalon 1000, 2000, 3000 individ në varësi të sezonit. Pra pikërisht për këto vlera, laguna dhe Divja Karavastas, vetë parku kombëtar, është një pasuri e jashtëzakonshme e Shqipërisë. Kemi në parkun tonë një nga speciet më, do të thoja, simbolin e parkut, që është pelikani kaqurrel. Është një specie që të paktën dokumentuar prej një shekulli ekzistenca e tij këtu në park. Ka të vetmin vend folezimi në park, është një ishull i vogël në lagunën e Karavastas. Një shekull më parë, sipas dokumentave, numëronte rreth 250 çifte ose fole. Para se të fillonte sezoni i riprodhimit, që është fundi janarit deri në fund të qershorit. Në muajt dhjetor janar, ne vazhdonim të merrnim masa për koloninë, duke futur përsëri dru, duke rritur ato shtretit, duke bërë më të mëdhej, me qëllim që të kishin mundësi që sa më shumë çifte që krijoheshin të kishin mundësi në folesë tyre. Vitin e kaluar, ne kemi patur rreth 70 fole dhe arritëm nivelin e viteve 82-85. Domethënë sikur më përpara. Duket që ecuria e tyre është e mirë dhe tashmë në sajt sa ecurie ne pelikanët i shohim ngado që jemi. I shohim jo vetëm në Divja Karavasta, por i shohim edhe në zona të tjera të Shqipërisë, gjithnjë më dukshëm, duke e kthyer këtë simbol të Divja Karavastas një burim frymëzimi, po edhe përfitimi, pse jo, për turizmin edhe në zona të tjera të Shqipërisë. Më shpresë që do arrit bëj ca shkrepje dhe video të bukura të pelikanit kaqurrel. Është një mrekulli, një befasi, ta shihej këtë bukuri, këtë prallë. Shumë pak njerëz mund ta kenë këtë kënaqësi dhe këtë mundësi.
shkojmë o, ne ti t'idhim, tuj. Hajde! Emociona. I bën këta djenë dhe qanë sepse kur i shikon që hynë futën në për këto shkallë vështirësie, të bënd mendosh. Nuk duan t'ja dinë se është stuhi, nuk duan t'ja dinë se është i nxehtë, nuk duan t'ja dinë se është në thellësi, në liqene, në ligatina, në laguna. Ta janë me të vërtet për t'u admiruar. Mund të kujtoj një episod të vogël me Granitin. Ishte si kjo ka tani dhe doktor Graniti thoshte, o dua të fotografoj Kingfisherin ose unë nuk them në pe. Altinia kishte treguar vendin se ku ndodhej dhe ai nuk mund të priste më. Ishte quar që në 5 të mëngjesit. Sot do ta kap Kingun, s'ka ku më shkon. Edhe pa marrë parasysh se sa kishte mi shkonja në atë periudhë të vitit, ai nuk lëvizte nga vendi. Aq shumë ishte i coptuar nga ato, sa që kur lëvizi nga vendi i Kingfisherit, ai nuk e kishte kuptuar se si ishte transformuar. Dhe për një herë shkoi urgjentisht në spital për të marrë kortizonik. Ky ishte njëri prej disa episodeve të tjera. Fotografët kanë bërë një punë të shkëlqyer, duke ditur që vështirësitë e këtij zhanri fotografie janë shumë të mëdha. Atëherë jemi në parkun kombëtar Divjak Karavasta, veç pyllit të Pishës, tashti hyn edhe laguna e Karavastas, toka bujqësore dhe një pjesë e kodrave të Divjakës. Për këtë arsye, nga që u përfshi dhe laguna e Karavastas, u quajt pasaj parku kombëtar Divjak Karavasta, përfaqësonte një ekosistem më kompleks se sa që ishte më përpara. Në parkun ton numërohen rreth 250 lloje shpendësh, rreth 25 lloje gjitarësh dhe 29 lloje amfibësh edhe reptilësh. Është një zonë e rëndësishme për shpendët, IBA, që emërtohet IBA. Është pjesë e rrjetit Emerald dhe aspiron për të qenë pjesë e rrjetit Natyra 2000. Është një rrjet i zonave të mbrojtura të Europës, ku edhe ne shpresojmë të hyjmë së shpejti. Por përtej Shqipërisë, ky ekosistem ka pasuri edhe për Evropën, për shkak të shumë specie që gjenden këtu, që janë të rrezikuar në Evropë, e gjenden këtu, për shkak të disa specie që gjenden me shifra të rëndësisë ndërkombëtare, pra me përqindje shumë të lartë, janë afro 6 specie të tilla që gjenden me shifra të rëndësisë ndërkombëtare dhe ka mbi 80 specie që janë me rëndësi për ruajtjen e komunitetit evropian. Pra flasim për ekosistem që është shumë i pasur. Të gjitha këto vlera që ka parku jonë, jemi munduar t'i bëjmë prezente publike nëpërmjet rrjeteve socialeve, nëpërmjet emisioneve televizive dhe një ndihmës të madhe ka dhënë grupi Wildlife Albanian Photographers, të cilët unë i quaj si ambasadorët e parkut kombëtar Divjak Karavasta. Ju falenderoj shumë për ndihmën që keni dhënë në menaxhimin dhe në publikimin e gjithë këtyre vlerave të parkut kombëtar Divjak Karavasta. Ju falenderoj. Jakubi. Yes. A për fryni kongë, Po, more si jo. Në gitar të lik putur, dali këngën më të bukur, ose dali shiu në këtë qytet. Ku je buza e paputhur, dashuria ime humbur mes të rrugës. Po lagën dhe ata dans je harruar si një
kemi ardhur me kalu natën, edhe pse jem wildlife photographers, na dim edhe me kalu mirë. Të presim ndonjë long exposure ose Milky Way, ose me thonë ndonjë time lapse, nuk është lehtë me kon fotograf i jetës egër. Nesër kena me tërku fotoslojqir një dashamirës i natyrës edhe një promotor i kësaj zone ku ai e ka identifiku hap pas hapi ku mundet më gjinë. Nesër na po menojmë me vendos do trail camera. I kemi marrë një dy pi vendosëm do vende ku shpresoj me rarët që bulle, spaku. Tash jemi rrugës për ta taku mikun ton të dashur Fatos Lojqin, bashkë me antarët e organizatës Wildlife Albanian Photographers, Dr. Granitin, Besnikin, Arjanin, Seferin, Meritoni, Jetoni dhe Lulzim Demaj. Gjindemi në rrugov për momentin, kemi për t'i vizitu disa vende që janë më të frekuentume nga kafsht e egra cilat gjindën shumë rrallë në Kosovë, apo ndoshta kur është fjala të Reshebulli, është i vetmi vend që është prezent në Kosovë. Kemi me shku me i montu kamerat kurth dhe le shpresojmë që kemi fat. Habitati i Pejës është një ndër habitatet më të pasura për të bërë wildlife fotografi. Për vetë faktin sepse është e rrethuar me bjeshkët të nemuna dhe posedimin e disa parçeve të cilat janë përbrenda qytetit, të pasura me specie ku janë të përfshirë shpend dhe kafshë të ndryshëm. Në ekspeditat të cilat i kemi ndërmarrë shpeshher, ne kemi hasur prezencën e kaprojve të egër, derave të egër, arinjeve dhe specifikisht mund ta quaj një të super dokumentim prezencën e reshebullit ballkanik të cilit ne e posedojmë në dokumentar, fal bashkëpunimit me mikun ton Fatos Lojqin dhe organizatën e ERA grupit. Andaj është një mision për promovimin e kësaj zone në përgjithësi dhe habitatet të tjera të cilat ne i kemi fotografuar me shokë dhe kolegë të Wildlife Albania Photographers. Vedet janë shumë premtuese e një lajm prej vetës që ka na mullëm, është që pa me ariun nan, me 3 klysht e sajna, do më hanë informacioni është që 3 klysht i kam betu, është viti 2 që i kam betu. Ario! Qire konqor, qire. Që thash del krej? Ishi tjetër. Qëri 3. A thash është me 3? 3. A thash nana me klysht, E kemi një arin në këtë pik me 3 klysht. Kjo është një lajm shumë i madh. Presim që nështë amana në vitëve të shohim institucionet për kaca fizikisht për me ndonë dhe me vendos një kollar ose GPS që është e njohin shëshnjë jonë, që me mujtë me përcjell me software habitatin ose rrugtimin ose vendbanimin ka shkon si sillet përcjellja e ariut na çon edhe tek arit të tjerë. Ne nuk e dim fatkeqësisht Kosovën sa është numri i arive të morën, edhe nuk e dim se sa është perimetri i habitatit të arive të morën, kështu që na vjen sa më shpejt me fillu këtë lloj studimi. Tendenca e fundit e ariut që merr kalori para se me shku mu mbyll. Po problemi është që sipas gjitha gjasat ky është edhe mashkull. Çka bëjmë me këtë jashtëqitje? E marrim një kampion, një pjesë të vogël edhe çojmë në zvicën në laborator që me identifiku numrin individin. E tash, nëse gjojmë jashtëqitje tjera, marrim edhe të jashtëqitjen tjetër, edhe ato dallohet domosdoshmë. Po krahasohet, se nëse ke mundësinë fizikisht me pa, atëherë përdor jashtëqitjen përmes laboratorit ADN-s, edhe ti klasifikon ajo në 2, 3, 10, 7. Kjo është e bëme me vitet tona prej një ariut, ama vetëm prej një arit.
Se ariu vjen, në pranverë kruhet, dhe më honë në keni pana për filma shkryhet, që apo dini i mytë ato insektet që i ka, po zakonisht shkruhet. Që ku e kemi këtu për argument, që ku janë disa thije leshi prej qafës që kanë mbet. Këtu na tregon që është pak ma tipike e ariut, që me kalimin e kohës kur kon druni me vogla ja ka hekel vozhgën, tash që tu mushti pa thojt që në kon të këtij viti, që shkanë mbet vrag, që ku janë, a din? Që pa të fresta. Halli është që ariu vetëm të ky brell vjen edhe kruhet, domethënë vetëm të ky dru, nuk shkon të druj tjerë. Kësaj zone pjashtojmë edhe një kamerë, do më thonë 3 kamera kam e gjiru njëkohësisht me 3 kuadër kena mi morë pamjen. Tash jena ty i morë pamjet që në kanë rënë kamerë. Edhe po shpresojmë që kemi diçka të bukur. Prap mini, pas ka lujt? Jo, pas kanë këtu në i qerë dhe dikun këtu, për që të arsye. Që e këtu? Që ka miku i zi? Sa mirë, mare. Në kamerë. Qysh, Pellegrini. Nisusi. E pas kanë tekës. A si pite nisës, gjerasina e shku. Bravo, Lale. Pa, qëfar gjerimi e. Patëm fat, Ama qatë qep dhe? edhe pse na boni shumë nervoz, Kjo... qenë ka një fole e mive si duket ofër, ku non-stop bike. Po, si duket miu e ka josh edhe patëm fat që ka pikin e zi. Nuk besoj që ka habitat më të mrekullueshëm dikun për kafsh të egra. Ky vend ka merat kurth, pom se kanë gjiru ariun, kaprolt, edhe thijun e egër, apo derën e egër, lepurin e egër, pra mund të themi gjitha llojet e mundshme që kishin rënë kamerë. Ta kem parasysh që në këtë pikë, për herë të parë është evidentuar dhe prezenca e rruqebullit ballkanik, në vitin 2005, vetë prezenca tina tregon për pasurinë ose biodiversitetin e kësaj zone. Kjo zakonisht ka qenë ma në elë, ka pushu, ose është më njëherë masi që ka hongër prejnë. Që na patë kur shtëngot, i zatë më shpeshe. Që sa i hapë kthetra dhe mënë, e tash na mund me vërtetu pak indikacione që na tregon që është mashkull, është i njëjti individ. Për neve nuk ban lajm, nuk përban ai lajm ashtu shumë të madh. Për arsye nuk përban lajm që 5 vite e shohim të njëjtin. Lajm kishte me bosë, sikur kishte me qenë në kamerë klësht ose individ tjetër. Po. Kështu që nas po mujmë ende me argumentu që kemi popullat të rruqebullit. Për me arrit pikërisht të shtëpia në dru, rreziku është serioz. Më ndesh në arenë ose në mishngranësit tjerë, që është ma sigur që këtu me arrit një ditë para mramjes, sigurisht, me u vendos, edhe me gjitha pajisit që ka dhe me prit gjatë deri me ngjezën që vjen, dhe atër pa tjetër që dashamirës e natyrës e fotografet arrin me i fotografu shtazet e preferumet e tyne. Apo vazhdojmë për mi vendos kamera tjera që i kemi. Po, i kemi di mundësi. Kemi mundësi me vazhdu mas meje, është një prej shtigjeve që frekuentohet për shtazet e egra, aty nuk është e mbulume me kamera. Unë preferoj me shku tash, mi vendos kamerat dhe më këthy prapë njëtin shtek dhe me shku ku i kemi transportin që na pret. Po situata e qitëm qëtë kamerën e anionit, që është një pikë ku shtas frekontojnë, po kryesisht ariu. Frekontojnë këtë pjesë. Kamera ka me qëndru diku një 2 muaj. Mendoj që u konë një ekspedit shumë e mirë edhe kena marrë informacione shumë të rëndësishme që kam i shërby dokumentarit. Krye vepër ka qenë që e zonëm Rruqebullin, që sa vite të veprit, jemi shumë të gëzonë. Është diçka jashtëzakonshme.
Pra jemi të shku me një lokacion tjetër, te Oromozë të Thirrët. Tereni është bukur i vështirë. Po, fakt mjeteve motorike që kena në dispozicion, janë në shaj. Kjo është rrugova. Kjo është Wildlife Albania Photographers. Realisht fotografinë e kam fillu shumë herët mas botës së egër shtazore, mirë po ma vonim përmes organizatës ERA, ku në mënyrë specifike shumë vite e ndjekim Rruqebullin, që nëse është shtazë e kërcënuar nga Shtukja dhe është në konventën e mbrojtur në konventën e Bernës. Kjo masanena ka zgjuar interesim të kolegët e mi që na mu taku fizikisht me njoftin e tjetrin, edhe pse ne jemi njoft shumë herë, shumë herë para përmes Facebookut, mi po ka qenë këtë ndryshe, por ne e kemi taku njëri tjetrin fizikisht dhe kemi nda eksperiencat tona për habitatet së kuzhinën këto shtazë, edhe kemi fillu që jemi vizitu njëri tjetrin dhe sigurisht që suksesi i rrjetit tonë ka qenë më i madh duke i ofruar shikuesit ose lexuesit tonë një produkt hala akoma ma kualitativ, qoftë në fotografi, po qoftë edhe të vetë ngjarja si ngjarje. Kjo adresë, Wildlife Albania Photographer, e ka rritë që me e zgju me hap një ditare 3 për lexuesin, për përdoruesin dhe për ata që klikojnë në këtë dritare. Unë mendoj që ata janë të kënaqur, ku çdo ditë ka prurje të reja prej kolegëve të mi, për të gjithë neve, pas një hezitim, dhe janë gjithmonë të misardhën që të marrin pjesë edhe në ekspeditat që organizohen për grupit, mi po janë varët tek qytetarët tanë sa ata kanë afër zemrës këtë fund. Mi po ajo që ka unë kisha më kërkuar si një antar i këtij grupi është që të përkrahin këtë rrjet fuqishëm me zonin e tyne, me informacione, po edhe ata ta edukojnë gjeneratat që vinë familjen e vetë që shtaza e egër nuk duhet të jetë cak i vrasjes ose i gjyëtis. Jemi live të zgjeru ketrin në parkun e qytetit Pejës. Ekipa atje është në të vëzhgim në sipër. Qëllimi i këtij grupit të madh fotografësh nuk është qëllimi që ata promovojnë vetveten si mjeshtra të fotografisë ose ta promovojnë fotografinë e tyre që kanë shkrep. Po unë mendoj që qëllimi i grupit është vetëdijësimi dhe edukimi i qytetarëve gjithanaj që të kenë një qasje pozitive, dashamirëse dhe me plot dashuri ndaj këtyre krijesave që jetojnë me në territorëve tonë, për arsye se këto janë të kërcënuara në një mas nga vetë një njerëz. Kalala moj boje smere, jarnana janane, trit kalala moj top sheqere, bukurosh jajlalesje. Gjatë rrugtimit tonë në këtë fushë, aspirojmë ndërmarrjen e disa iniciativave në vazhdim, si për shembull ndërtimin e një faqeje internetit, e cila mund të shërbejnë edhe si database për faunën, ekspozimin e fotografive tona në ambientet e ambasadave të Shqipërisë dhe Kosovës ku do ndodhen nëpër botë. Gjithashtu, botimin e poktën e fotove në librat shkollor, pulla postar, atlase dhe revista. Gjej rastin që nëpërmjet këtij dokumentari të ftoj të gjithë të mbështesin Wildlife Albanian Photographers. Këtë udhtim fisnik që ngrihet nga uniteti, dija dhe puna e devotshme e shqiptarit. Jam antare dhe administratore e grupit Wildlife Albanian Photographers. Ishte një ftesë e miqve të mi themelues të këtij grupi, të cilët më ftuan të isha unë pjesë e grupit administrues, por jo në rolin e fotografes, sepse unë nuk e ushtroj këtë profesion, pavarësisht se fotografia më pëlqen jashtëmase, por për të dhënë kontributin tim si biologe. Dhe unë thjesht ndihmoja në përcaktimin apo emërtimin shkencor të këtyre specieve, lindi ajo ideja pse mos ta zgjerojmë grupin sa më shumë
le të marrin një honë jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë trevat shqiptare. Në këtë grup bën pjesë jo vetëm fotograf amator, profesionist, biolog, profesor të nderuar, qytetar, që e pëlqejnë natyrën, sidomos jetën e egër, dhe kjo ka ndikuar që Wildlife Albanian Photographers të marrin vlera shumë më të mëdha. Shumë njerëz nuk e besonin që flamingut apo pelikani jeton në Shqipëri, apo gjendet në Divjak Karavastan, në Nartë, pelikani i liçenit Shkodrës, i Divjakës, apo i liçenit të Prespës. Pasi Wildlife Albanian Photographers po ndikon në ndërgjegjësimin e publikut të gjerë për ruajtjen dhe mbrojtjen e faunës e egër. Pikërisht dhe kjo është edhe detyra ime jo vetëm si qytetare, si biologe, si ambientaliste, ta ruaj, ta mbrojmë këtë pasuri natyrore që natyra na ka falë dhe një vlerë për biodiversitetin në Shqipëri dhe në trevat e saj. Sjellja më e njohur dhe në të njëjtën kohë më e zakonshme e komunikimit të lejlekët është përmes përplasjes së sqepit, mjet të cilën lejleku e përdor me shkatësi të madhe, e që e kryen zakonisht gjatë kohës së qëndrimit të tij në fole me qëllim me tremb rivalin dhe me tërheq partnerin. Lejleku i bardhë është njëri nga dy llojet e familjes së lejlekëve që gjendet tek ne. Bashkëjetesa e tij me njerëzit, mënyra e sjelljes dhe e jetesës i ka bërë ata objekt hulumtimi për shumë ornitologë dhe dashamirë natyrës. Është lloj shtegtues i largët që dimron në Afrikën qendrore dhe atë jugore. Kthehet zakonisht në muajin mars, zakonisht në të njëjtën fole. Zakonisht tek ne lejlekët i ndërtojnë folet në maje të shtyllave elektrike, një përzgjedhje kjo e cila i rrezikon këto lloje, por edhe shkakton dëme ekonomike. Meqense në Kosovë ky lloj është i mbrojtur në mënyrë strikte, çdo shqetësim ose dëmtim i foleve është i ndaluar dhe sanksionohet me ligj. Lejlekët çiftëzohen me një partner gjatë gjithë jetës dhe e përdoren zakonisht të njëjtën fole nga viti në vit. Ata i bëjnë zakonisht 4 deri 6 vezë, ndërsa të veçlit i qelen dikon prej 28 deri 31 ditësh. Zogzt e lëshojnë folen dikun mas 2 muajsh pas qeles së tyre
ndërsa të prindrit e tyre vazhdojnë të kujdesen edhe pas 1 deri në 3 javësh. Ata mund të jetojnë rreth 25 vite, mirë po ka raste kur janë gjetë lejlek të vjetër dhe 35 vite. Kjo ndodh zakonisht te llojet që jetojnë në robëri, pra është fjala për në kopshte zoologjike. Lejlekët nuk kanë ndonjë ushqim të preferuar, mirë po ata ushqehen me ato lloje të kafshëve që i gjejnë në afërsitë e tyre. Fjala vije me insekte të mëdha, me amfibe, peshqi, me zvaranik, në raste të caktuara edhe me gjitar të vegjël. Ata i preferojnë zakonisht fushat e hapura dhe të pasura me ujë, siç janë ligatinat edhe tokat bujqësore. Në bashkëpunim me Universitetin e Konstancës dhe Institutin Max Planck për ornitologji Meseli në Gjermani, qysh nga viti 2016 me sukses është duke u realizuar projekti për përcjelljen e rrugëve të shtektimit të lejlekut, duke i përdorur GPS-et me panel solar që ju vendosen lejlekve në shtëpi. Fal kësaj metode u bë e mundur që për herë të parë në Kosovë të dokumentohen rrugët e shtektimit të lejlekut. Lejlekve ju duan dikon rreth 2 javë për të kaluar një distancë prej 7.000 deri në 10.000 kilometra vetëm në një drejtim, edhe atë për çdo vit. Sipas një hulumtimi të realizuar viteve të fundit në Kosovë, pjesë e të cilit hulumtim ishin edhe antarët e Wildlife Albanian Photographers, është dokumentuar për herë të parë prania e dikon rreth 90 foleve të lejlekëve në tërë vendin. Kontributi i këtij grupi na bën edhe neve të reflektojmë raportin tonë me natyrën dhe biodiversitetin në qëllim të ruajtjes së këtyre vlerave të veçanta. Ja, pra me këtë dostin tëm të meritonin, duke e xhiruar lejlekun e bardhë. Wildlife Albania Photographers. Yeah! Jemi këtu antarët e grupës Wildlife Albanian Photographers. E dini që jemi të interesuar që sa më shumë të kontribuojmë për ruajtjen e ornitofaunës. Ky është një rast specifik. Na ka ftuar një mik i joni i dashur prej Gjakovës, ushtrimi. Kjo shqiponi është fut në Koçak, pula nuk ka dashur me vra, me mbyt apo me lëndu. Na ka ftuar për me liru. Ne shkund e kemi marrë dhe tash është koha që ta lirojmë. Do të hupim shumë kohë, kjo shqipon meriton të jetë lidhë si gjithë tjerat. Pra gjithashtu, sot është edhe një ditë shumë e rëndësishme, është 28 nëntori 2019, do ta lirojmë këtë shqipon pikërisht në këtë datë që lidhet me ditën e flamurit tonë kombëtar. Da. besniki. Gjyra dhe pra atje. Gjyra. Gjyra loqka. Gjyra. Sot.
iniciativën që kemi marrë disa fotograf të jetës e egër, fotograf shqiptar, kemi qëllimin që ta mbrojmë florën dhe faunën e përveç kësaj edhe natyrën, gjithashtu ta promovojmë jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, por në gjitha trojet shqiptare. Mendojmë që gjithë së bashku mund t'ia dalim kësaj betejë, ta krijojmë, ta mbrojmë një ambient si për neve njerëzit, ashtu edhe për kafshët. E rëndësishme është që në organizatën tonë kemi fotograf dhe njerëz të cilët merren me video e që kanë zbuluar specie nëpërmjet fotografive të tyre dhe videove që nuk janë parë më herët apo nuk ekzistojnë absolutisht në të dhënat shtetore, për shembull në Kosovë, dhe kjo e ka bërë të veçantë këtë organizat, gjithmonë duke bashkëpunuar ne fotografët ndërmjet veti, ne kolegët, pra duke sjellur gjithmonë ekskluzivitete apo gjithmonë duke kushtuar rëndësi të veçantë specieve të ndryshme dhe duke i sjellur ato me minutazh pak më të gjatë që të kenë njerëz mundësi t'i njohin më gjithësisht ato specie dhe të dinë rëndësinë se pse duhet t'i ruajtur ato. Pas eksplorimit që kemi bo, një vend afërsi qytetit Kamenicës, për cilin kem dyshu se është një fole shqiponjës dhe dyshohet që ka vezë ose të vezhlit e vetë se kanë qelë. Ne jemi të shpresu shumë. Mbrena disa minutave ju do të sheni dhe mundësinë apo sakrificin që kemi bo për me hyp nalt në një list që është i nalt dikun 20 metra. Përndryshe, siguria do të maksimum me konë para se mund gjitë lartë, se është një lartësi dikun mbi, si pas gjitha gjasave mbi 25 metra. Besniki do të gjitë lartë dhe ka GoPro-n me veti dhe do të provojmë t'ja arrijmë qëllimit për herë të parë ta bëjmë një qirim në gjashtë shumë Kosovë. Tash jam afru folesë shqiponjës, dvegjëlve, edhe po provoj prej këtujt mos me hypë ma lartë, mos të më shojnë vetëm po e qes GoPro që t'i shojmë 4 dvegjlit e shqiponjës. Ta shpjelojmë rahat shqiponjën me shpresë që do të vijë shqiponja të dvegjlit e vetë, sepse ne pamje t'i kemi në fakt dvegjlive, vetëm se tash na mungon një pamje edhe shqiponjës. Do të thonë dvegjlit ekzistojnë, 4 janë. Po. E kemi një ngjezim e bashkangjesëm. Po shkojmë për një 2 orë e gjysë, kthehemi, besojmë se kthehet. Ja kemi montu GoPro-n. Çdo shkretje e tyre, çdo fotografi që plasohet në rrjetet sociale, na e tregon një Kosovë, një Shqipëri të bukur dhe ashtu çfarë ne duhet ta ruajmë dhe kultivojmë, përveç dimenzionit artistik. Përmes fotografive dhe videove që publikohen, ka një mesazh të fuqishëm për nevojën për vetëdijsi. Për ne është një kënaqësi e madhe për të vazhduar përpara ku puna jonë vlerësohet dhe shpëndohet nga të tjera. Ka qenë sfiduese realizimi i këtij dokumentari, pasi që të gjitha xhirimet nuk janë të realizuar në ndonjë kopsht zoologjik, por në habitatin e tyre. Por me anë të teknologjisë na ka mundsuar të realizojmë këto pamje duke mos i shqetësuar me praninë tonë.
po vlen të theksohet që edhe në pomet e gjiruara me dron kemi përdorur zoom lens të integruar, ku na ka mundësuar të gjirojmë shpendet e ndryshëm gjatë fluturimit duke mos i shqetësuar. Duke i frekuentuar këtë zona, unë jam inspiruar dhe jam lindur me këtë ambient dhe njëherit gjithmonë ngarkesat e profesionit më kanë shtyr që ta energji negative ta menjanoj ose ta largoj me të bërë diçka më të mirë për vendin. Kontaktuam me Meritonin pasi që ishte edhe pjesë e grupit, njëherit si xhirues, na e lidhi me Jetonin dhe në dhomën e montazhës gjërat filluan të konkretizohen dhe dokumentari të merr të jetë. Si projekt pasqyrojmë punën e grupit fotografë, i cili ka synim që përmes objektiva këtyre, aparatura këtyre, të pasqyroj bukuritë e vendit, po ashtu edhe speciet e ndryshme që jetojnë në vendet tona, qoftë në Kosovë apo edhe në Shqipëri. Duke i parë gjerimet e shumta që më kishin sjell për mua si montazher dhe regjisor, kisha barë më të madhe se a mund t'i paraqes punën dhe mundimin e tyre në formë më të mirë. Këto pome që i kemi sjell, që janë shfaqur në këtë dokumentar, janë si përmbledhje e dokumentarit që do të vinë në vazhdim, ku kam pasqyru më detajisht jeta e specieve ndryshme. Andaj, shpresoj që me këtë projekt ta kemi përçuar mesazhin tek audienca që të bëjmë rrugën e këtyre vlerave.